Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku për gjatë 3 orëve në vazhdim në ditarin e pasdites në ADYCNN. Unë jam Bruna Çiflik. Rikthimi i basteve sportive, shtimi i numrit të personave që përdorën overdraftet këtë fillim viti, rritja e informalitetit në punësim apo dhe nisma e qeverisë për reduktimin e qarkullimit të paraskesh, janë çështje që do të trajtojmë në nisje të këtij edicioni me kolegët Mario Braka dhe Marinela Lina. Në këtë komunikim do të trajtojmë edhe një tjetër problematik për tregun financiar, atë të sasisë së parave që qarkullon jashtë bankave, megjithatë fillimisht ndalemi në një ndër momentet që krijoi shumë debat, atë të ligjit për lërat e fatit. Mario, Marinela, ju përshëndes. E nisim së bashku, Mario, 5 vite nga fundi i marrëzisë nismës së qeverisë që uli që penat e mbi 2000 pikave të basteve në të gjithë vendin. Do të thotë kjo se nga sot bastet bëhen të ligjshme? Do thotë që tashmë ligji është në fuqi, pasi u miratua me 72 vota pro dhe një abstenim atë deputetit socialiste në Jon Braçe në seancë parlamentare të 15 shkurtit, dhe pasi u botuan fletorën zyrtare në 13 shkurt, do thotë që tashmë ligji që rikthen bastet sportive, tashmë në versionin vetëm online, është ka hyrë në fuqi. Që nga dita e sotme, do thotë që aktiviteti i basteve sportive online, por edhe i kazinove, është i ligjshëm. Do duhet të ishim pritur më shumë se sa 5 vite, më shumë se sa 1 vit diskutime që sot ligjet hyjnë në fuqi, por kjo nuk do thotë që qytetarët do mund të luajnë nga dita e sotme. Për momentin ende nuk ka një operator të shpallur, të licencuar për ushtrimin e veprimtarisë së lojrave të fatit. Është autoriteti mbikëqyrës së lojrave të fatit që për momentin po shqyrton propozimet që kanë ardhur nga operatorët të tregut, që kryesisht do duhet të jenë operator me eksperiencë në këtë fushë dhe me një kapital të konsiderueshëm që shkon deri në 100 milion lekë, një kapital i cili është sa shqiptar ashtu edhe i huaj. Dhe vetëm në momentin që të ketë operatorë të licencuar, në total do të jenë 10 operatorë të licencuar, do të fillojë edhe aktiviteti i lojrave të fatit. Pra, për momentin ne kemi parë që jo më larg se ditën e sotme edhe nga policia e shtetit ka pasur referime për individ të arrestuar për ushtrimin e lojrave të fatit, kryesisht në aparate telefonike celular. Për momentin, kjo veprimtari është e palishme. Në momentin që do të ketë një operator të licencuar apo disa, siç është parashikuar në ligjin për rikthimin e basteve sportive online, atëherë qytetarët, kundrejt regjistrimit të identitetit të tyre përmes kartës së identitetit, por edhe të dhënave të tjera që do duhet të paraqesin në pikat e licencuara, atëherë do mund të ushtrojnë veprimtarinë e tyre, të luajnë baste sportive, jo më me para fizike siç ka qenë më parë, por tashmë vetëm me kanale digjitale, pra me kartë bankare. Ne kemi përgatitur një material i cili është një formë përmbledhëse. Çfarë ndodh me ata kompanitë apo qytetarët që e thyen ligjin? Çfarë parashikon? Ndodhet e njëjta që ka ndodhur në këto 5 vite, ku ne kemi pasur të ndaluar veprimtarinë e lojrave të fatit për kompanitë të cilat nuk i përmbahen ligjit rregullores që përcaktohet nga autoriteti i mbikëqyrjes së lojrave të fatit, do të ketë pezullim të licencës. Ndërkohë, për qytetarët, cilët mashtrojnë me identitetin e tyre apo mashtrojnë me identitetin e dikujt tjetër, do të ketë penalitete që do të shkojë deri në procedime penale. Pra, njëjtë siç ka ndodhur me këto vite, do të konsiderohet ushtrimi i veprimtarisë së palishme të lojrave të fatit. E qartë, Mario. 5 vite nga fundi i marrëzisë, nismës së qeverisë që uli penat e mbi 2000 pikave të baseve në gjithë vendin, pas më shumë se një viti diskutimesh, lojrat sportive tashmë janë të ligjshme. Vendimi publikuar tashmë në fletoren zyrtare përcakton se fitimet e 10 kompanive që do të licencohen për 10 vite do të tatohen me 15%, ndërsa të ardhurat që përfitojnë nga ata që luajnë me plot 23%. Me propozim të socialistëve Jon Braçe, është vendosur heqja nga përbërja e komisionit të licencave pranë autoritetit të mbikëqyrjes së lojrave të fatit, Federatën Shqiptare të Futbollit dhe Komitetin Olimpik Shqiptar. Komisioni që do të licencojë kompanitë, të cilat do të mundsojnë ushtrimin e basteve sportive online, do të përbëhet nga dy përfaqësues nga Ministria e Financave, një nga ekonomisë dhe një nga mbrojtja sociale. Varianti përfundimtar i ligjit për baste sportive online ndalon reklamimin e lojrave të fatit në televizione apo media online. Me ndryshimet e miratuara ligjore për të luajtur baste sportive online, qytetarët do të duhen të regjistrohen me anë të kartës së tyre të identitetit në faqet web ose aplikacionet e licencuara për ushtrimin e kësaj veprimtarie. Gjithashtu, do të krijohet një regjistër elektronik që do të ndalojë të luajnë ata që kanë varësi apo probleme të tjera me lojrat e fatit. Jemi sërish me kolegun Mario Braka. Kriza veçanërisht e 3 viteve të fundit ka kthyer këtë vit vëmendjen e bizneseve sikur më parë tek punonjësit.
po tek pagat e tyre, pyes edhe në drejtim të informalitetit, një problematike vjetër kjo, Mario. Po duket sikur supermarketet sot në vend bashkë me institucionet po mendojnë sikur më parë kanë kthyer kokën tek punonjësit, madje dëshpërimisht, por jo tek pagat e tyre. Një raport vjetor i Inspektoratit Shtetëror të Punës dhe Shërbimeve Shoqërore kanë nxjerrë në paqë në fakt janë së paku 2000 individ pas kontrolleve të kryera në gati 201 subjekte, të cilët janë të padeklaruar. Pra, janë të punësuar, por institucioni që i ka punësuar apo subjekti privat që i ka punësuar nuk ka deklaruar punësimin e tyre. Kjo është vetëm një ndër dy anët e medaljes informalitetit në tregun e punës, sepse gjithashtu ka edhe shumë biznese të cilat nuk deklarojnë pagën reale të individëve. Në rang vendi janë gati 200.000 qytetarë të cilët vazhdojnë të konsiderohen të paguar me pagë minimale në vlerën e 40.000 lekëve bruto, që nëse do të përkthej në vlerë monetare neto do të ishte në 36.000 lekë pasi të hiqeshin disa nga sigurimet që duhet të paguar. Pra sot për momentin të gjitha bizneset pavarësisht sektorëve vuajnë për fuqi punëtore, por në një farë mënyrë refuzojnë t'i trajtojnë ata ashtu siç duhet, pra të paguajnë dhe t'i deklarojnë ata në mënyrë të rregullt. Janë përthuajse të gjithë sektorët cilët vuajnë nga kjo problematik, që nga industria prodhuese tek shërbimet, industria e bar restoranteve, kryesisht turizmi, një ndër sektorët i cili ka njohur bumin më të lartë rritjes në vitet e fundit, në prag të sezonit masiv turistik veror, ku të gjithë operatorët në këtë treg janë në kërkim të individëve, të njerëzve të kualifikuar ose jo, në fakt vuajnë nga një shkallë e lartë informalitetit. Këto janë vetëm disa nga gjetjet e Inspektoratit Shtetëror të Punës. Në materialin e përgatitur ka edhe disa gjetje të tjera interesante, cilat tregojnë për informalitetin në tregun e punës gjatë vitit të shkuar dhe jo vetëm.